Inshallah, qysh të dak që ke kung? Qysh të dak? Po. Po e tybe kështu, mirë, po une kitë kung une... Elver, nuk e marrë vesh fërt, qëre nashta une muj me gabu e se... Pe i shkëllë e jem këgja taklet. E pa ta gjetë në klasë 3, një kimin, liber mu, aty mu pa të gërdit, shkëlla, mu kur liber me dërë s'këm prejkë. Veç që une nuk e kuptej si të farë kojike, kojika kështu e mirë, tëna, krejt, edhe në Shqipni une nuk i kuptej në Tironja 3 sheshe, sheshin Avni Rustemi. Njo. Njo. Po. Sheshin Mreti Zëg. Tre. Dë. Po, po, dë. Kënë klasë pare ka gjetë kima. Po, po. Allah që i pa dekë mësuesi, një hëgje ka mësue me ju, një ju lemo. Edhe, lëgjën tëptoni. Tash, Avni Rustemi e ka vro asat pash tëptonin? E ka vro. Mreti Zëg, Avni Rustemin. Tash që ty kush është heroje, kush është rallëthori, nuk për mui e dinë që të farkoj, ka dini me ma pëse shnu e ju? Që për të mërmenin ve? Më valdove, për gani janë e ditë. Gania? Po. Gania, rrua në zë. T'kallë zëva. Iknuëm është në qiteli. Iknuëm në qiteli. Zë t'i rruajt. Se nuk po di, mërni, mërni. Ja ho! Qërë? Qapi për të? Mërë me men. Ja ho! Ajde shku një zinë në këqëri shpuzëret. O ja ho! Që, jo, jo! A përna ka të shpar? U nona jam. Qapu me? O ja ho, basit të. Kushtu një për shpuzëre? Dikush, po. O, nuk lypën këtë, se si janë topi duhan. Si t'ja këti në shteshypit, kjo e topi duhan. O, falë, patë si e në vetë. E, shko, për rrëtë që në ti në dishtë. I kisha palu që të dru. A? Po, i kisha palu. E, s'palej, se me konë si i kisha palu atje e cë mishë më qonë. Lembre se ma ke ungu shpitin atë kuzhin, lem që të tri. Shko, për rrëtë që bo, po, që bo, po. Ku janë shahirat që këne janë, o, ja ho. O, pas mirë në mamë falë. Mirë mëma. Mirë mëma. Osë. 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 Rahat të ullë. O, njërë. O, e rahat kështë që të une, rahat kështë që të lemë. Qëtë në bjeka e rakise. Kështë fa ka me knu dhe popullure, kështë fa? I po, i ti jeti vrebat. Una? Po. Se ka kujtuve. Je pika si begu. Pije i që si e ko... A prodhimi joni ko ka? Prodhimi joni e kanë krejt masinat, im ledhin vet, im arujin vet. Prodhim vendor, nuk e i zërbis, se ti pej du mërshit, ka në zonë qohi rusit, e rakipëm lyp, le Allah i le. Ka shenë t'ja. A? Ka shenë. Për për mas. E për për mas. Po. Pas ka vellit. E. O top. Ha. Kusta ka me knu popullore? Popullore ka me knu e... Se ma thej, o top. Ka me knu e Dardan po Dvorica. Dardan, po të bëhë, i mirë është ta e dhe në dikën kënë e përmenë. Rastelica. U abita Rastelica. Rastelica, i jo. A, jamër Allah. Edhe ka me kënu në qik e patë, emnin, qësh e patë? Emini. Emini, s'pahiju. Emini. Jo, mërë, jo, mërë. Mi emnin e patë Emini. A Emini me lithë në syja? E ju më pashë më të në qofë! A? Nisnja, nisnja! O, zote lem, tof! Allah, hile lem! O, tof! E, qish më qofë! E, qish më qofë!